Në institucionin e lartë akademik, Kolegji Europian Dukagjini, përpos mësimit të rregullt dhe realizimit të programeve akademike sipas syllabuseve, studentëve do t'u ofrohen edhe trajnime profesionale të licencuara në Europë në mënyrë që ata të jenë konkurrentë të denjë për tregun europian. I am indeed. One of the things I love about this college is that people are willing to look towards Europe and not just to remain inside Kosovo. If Kosovo Qëllimi kryesor i përcaktimit tim për Kolegjin Evropian Dukagjini kanë qenë menaxhmenti dhe studentët tuaj. Unë kam vërejtur një pozitivitet për bashkëpunim dhe më pëlqejnë njerëzit kooperues. Jemi në fazën e hartimit të projekteve me bordin menaxhues të kolegjit dhe në saje të procesit akademik do të ofrojmë trajnime të licencuara evropiane, të cilat studentëve ju nevojitet për kualifikimit dhe konkurenca që kërkon tregu evropian i punës. Sipas hulumtimeve të para, kompania për konsulenca BOO do të ofrojë studentëve të Kolegjit Europian Dukagjini trajnime të licencuara për hoteleri dhe turizëm, agrokulturë, informatik të aplikuar, metodologji të furnizimit dhe shitjes si dhe marrëdhënie me publikun. Hospitality and tourism, there is a huge potential here in Kosovo to develop that, and no one else in Kosovo is doing that yet. Konsulenca do të jetë shumë domethënëse. Peja dhe rajoni juaj kanë nevojë jashtëzakonisht të madhe për njohuri dhe eksperienca evropiane për kultivimin e turizmit, e cila është njëra ndër industritë me dobi prurëse në botë. Juve e keni mundësinë. Më pastaj agrokultura, me ç'rast dispononi me të gjitha resurset natyrore, por edhe lëmin e teknologjisë informative dhe shumë të tjera do të bëjnë studentët tuaj më të përsosur dhe më të kërkuar në treg. Retail sector, in IT that I know you're already working very hard to do. Qëllimi i Kolegjit Europian Dukagjini është që studentët të mendojnë dhe të vështrojnë gjërat nga më shumë dimensione, të kenë vizion më të hollë dhe të jenë më të standardizuar dhe të avancuar për nevojat në treg dhe gjetiu, për sfida të ndryshme që paraqesin industri të ndryshme dhe të flasin anglishtën e avancuar që është nevojë imediate e standardeve europiane. Dhe jo rastësisht, Kolegji Europian Dukagjini ofron një mundësi më shumë për të ardhmen tuaj.